Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Speci Diegës, perfekt për trajtimin e këtyre sëmundjeve, vetëm se duhet të apërdurni në këtë mënyrë. Nëse ju pëlqenë ushime Diegëse, tani kene një arsye më shumë përse duhet i konsumoni. Ju ndihmojnë të jetoni më gjatë. Njerëzit që konsumojnë në speci të kushdjegës ka në 30% më pak gjasat të vdesin para atyre që nuk konsumojnë edhe ushqimet djepse. Sëmundjet më të zakonshme që parandalojnë ushqimet djepse janë në probleme me zemrën, madje edhe ato në tru. Preko është është menduar se speci i djegës është i mirë për trajtimin e disa sëmundjeve, ndërsa vetëm një studimi më pashëm është ndalur të lidhjeti dhe vdekshmërisë. Ulluntime shkencore nga Universiteti Vermont në Shëba analizuan të dhënat e një studimi a gjatë, ku ishin vëzhguar për 23 vite zakonet e ushtyërje së 16.000 Amerikanve. Gjatë kësaj koe, gati 5.000 vullnetarë kishin dërruar jetë. Vashdimësia totale vullnetarëve që kishin konsumuar speca të kushdjegës ishte 26%, nërsa ta që nuk kishin konsumuar ishte 33% me një diferencë vërtet të thellë. Ekspertë të thonë nëse, kanalet tek kësi përfaqe jashtë me qelizave të trupit të njëriut, të quajtur receptor potencial të përkoshëm, mund t'je në përgjegjës. Ato janë receptorët e parë që marrin substancat djegëse për bërësi kryesor të speca djegës, me publimi i kësaj studimi u publikua si pas Daily Mail. Vlerat e jashtëzakonshme që do të merrni nga speci djegës janë të larmishme edhe në imunitetin tuaj. Arsye pse speci ku ish djegës është përdorur në mjeksim tradicionale është edhe pastrues pikërisht për këtë arsye se është i pasur me kapsaicin. Disa i mbajnë në larg, disa nuk mund të bëjnë në dot pa ushqimet pikante në regjimin e tyre ushqimor. Por çfarë e bën specin djegës kaq special? Diçka e vogël e quajtur kapsaicin. Arsyet për specë se specë i kuish djegës është përdorë në mjekësin tradicionale mund tje në të larmishme. Kapsejcina është përbërë si aktiv një një dhoj piperi përfshirë këtu e specën e kuish djegës. Pikëri është këj përbërës u jepë shien e tyre pikante, shpjegoj Zhemilian, profesore farmakologike dhe toksiologjisë në Michigan State University, pikërjështë kapsaicina i që ndronë më shumë me benefitër shëndëcore të specave të kush djekës edhe në mbrojtje në imunitetit tuaj. Dhe cilat janë në tamam përfitimet kryesore që do të merni nga konsumimi e specave të kush djekës. Ato ka në aftësinë të përshpetoj në metabolizmin tuaj. Përshkak se kapsaicina rrit lehtë të temperaturën e trupi që do të thotë digjni më shumë kalori, speci kush djekës mund të nëzis metabolizmin. A e ndihmon kundër dhimbjeve? Gjisa kërkime kam vërdetuar se kapca ndihmon kundër dhimbjeve për shkak të rekomandimeve të quajtur substancë për një kimikati rëndësishëm në transmitimin e dhimbjes. Nëse përdor një një krem e kapca në fjellim do të keni pak dhimbje dhe iritime, por më vonë do të ndjeni akoma më mirë. Përmban shumë antioksidant. Antioksidantët, ato substanca që parandalojnë ose zvogëllojnë në dëmtimin e qelizdave të shkaktuar nga radikale të lira, gjendën me shumit së të spesat e kuish djegës. Ato parandalojnë oksidimin ose dëmtimin e shkaktuar nga radikale të lira, sidomos në lidhje me kolesterolin dhe trigliceride. Ndihmon me kongjenstioni Specat e kush djegës një në pastrimin e kongestionit. Kapsaicina mund të shblokoj venat e gjakut në hund të, të qliroj edhe kongjenstionit mund të përmirësoj qarkullimin e gjakut. Kapsa i ka dhe në provat në reduktimin e kolesterolit dhe triglicerideve dhe ndihmon qelizat të mos në gjiten me njëra tjetërën dhe të formojnë në mpiksje. Të gjithë këta faktorë promovojnë në qërkullimin e shëndechëm të gjakut. Produktet pikante duke përfshirë këtu edhe specin djegës nuk janë për këdo. Nëse keni probleme me djegën e stomakut me urthin pas janë një spec të kujsh djegës, duhet të bëni kujdes me sasi. Ushqime pikante të speci djegës gjithashtu mund të irritojnë në zorën tuaj duke shkaktuar kështu edhe diare. Specin e kuq djegës mund ta përdorni në mënyra të ndryshme, por përfitimet që do të merrni prej tij janë vërtet të larmishme. Speci djegës është tehet mirëbërës edhe për shëndetin e zemrës. Konsumi i tij sipas të dhënave ka ndikime të, të menjëhershme në sistemin e qarkullimit të gjakut, në enë të gjakut, në arteri dhe në tensionin e gjakut. Pjesa më e madhe e vlerave të tjera trubohet kapsaicinës, një substancë që shkon në aspektin djegës të specit. Kapsaicina ka një reputacion të shkëlqëruar kundër dhimbjeve, madje përdoret edhe nga industria farmaceutike për kremra dhe tretësira kundër artritit. Sa i përket shëndetit të zemrës, disa studime kanë sugjeruar se konsumi i rregullt i specit djegës ul tensionin e gjakut, kolesterolin dhe pengon trompozën. Këto probleme mund të shkaktojnë edhe atak në zemër. Speci djegës është një burim i shkëllqyëri, karotenoideve antioksidant të fuqishëm që parandalojnë në dëmtimin e shkaktuar nga radikale të lira. Si pas ekspertëve, speci kush djegës përmbane dhe sasit të lartë të vitaminës A. Dulluk gjedhe me spec të kush djegës me varietetin plur ofrojnë 27% të dozës e nevojshme të vitaminës A. Përvec saj, specat e kush djegës janë burimet të mira të vitaminës E, vitaminës C, B6, K, mangan dhe fibër dietike. Speci ku mund të përdore t'i thatë ose i freskët, a i mund të përdore në salcat të ndryshme gatime me mish, supa dhe fasule. Nivelin zektësis së specit mund të minizoj duke që në edhe pre farave të ti. Farat duhet t'i iqen duke përdore doreza dhe duke shmangur kështu kontaktin e drejt për drejt me sytë. Speci i ku ishtë mund të ofroj një përgjindje më të mirë mbrojtëse për organizmin të uaj duke mbajtur flokon dhe lëkurën më të shëndechme. Vitamina C dhe specat e ku ishtë djegës nuk forcon vetëm sistemin imunitar, gjithashtu kryon e dhe mirë bajtit të kolagenit, e cile është një provitaminë kyqe që gjendën që të flokë dhe lëkura e shëndechme. Në mënyrë të veçantë, piperi i kajsis është një tjetër përbërës i shkërqyre natural që mund të shtohet edhe në shëndetin të Përmirëson shëndetin e syve. si që përmëndëme edhe me herët vitamina A në specin e kush djegës është rëndësishme për ndërtimin e një sistemi të fort imunitar. si do qofër gjithashtu rëndësishme në bajtjen e shikimit uajtë të shëndetëshmë dhe më të fort. E një orë për parandalimin e vërbërisë natës atës dhe gjenerimit të syrit, një lukë gjedhe me piper djegës në djetë përmbajnë 9% të nevojës uajtë ditore për vitaminën në natë. Nëzitë të rritje në qelizave të kuqe dhe gjakut, përveç ruajtje së shëndetit të zemrë, spec adjekës gjithashtu ndihmoj në formimin e qelizave të reja të gjakut. Kjo për faktin se spec adjekës janë të pasur me bakar dhe me hekur, të tila ato janë në gjëndje të trajtojnë në simptomat dhe anemis dhe të lodhjes. Për më te për spec adjekës gjithashtu për mba në acid foliki cili është të lbesor për luftën e anemis dhe për të produar qelizat të kuqe të shëndet Një munges e acidit folik mund të nënkuptoj defekte të lindjes të foshnjat e por lindura. Mund të përmirsoj e gjatësi. Një studimi kryer nga Akademia Kineze e Shkencave Mjekësore zbuloi se njerëzit që konsumojnë ushqime pikante kanë një sasi më të mirë të pasur të një jetë më të gjatë. Me fjalë të tjera, erëzat e zakonshme kanë në potencialin për të rritur mundësinë në një personi për të jetuar më gjatë dhe më i shëndetshëm. Gjatë që qëta dujteve, studiuesi zbuluan se individet që anin ushqimet pikante, treherë në 7 javë janë më pak të ndjeshëm dhe i problemeve të ndryshme të trupit të tyre. Mund të përmirësoj e funksionet njohse. një Nga mënyrat kryesore për të mbajtur një performancë më të fort një ose është një sasje dura oksigenit dhe ekurit. Për fatë të mirë, speca digës janë të pasur me ekur, këtë që në rritje të rjedhje së gjaku dhe prodhimin e hemoglobinës në trurin të uajtë. Nga ana tjetër, speca djegës ndihmoi në përmirësimin e performancës suaj njohëse. për më tepër ato gjithashtu ndihmoi në uljen e shanseve tuaja për zhvillimin e çrregullimeve njohëse, siç janë çmenduria dhe Alzheimeri. Për veç ruajtjes së shëndetit tuaj të zemrës, speca djegës mund të zvogëlojë rrezikun e zhvillimit të niveleve të insulinës në gjakje, e cila ka simptome të zakonshme e diabetit tip 2. Dhe mos nguroni që ti përdorni gjithmonë brenda normave specat e kuqë. Informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mosë zëvëndësojnë në këshilat ose ofrimin o pajisjeve të uaj amnjësore nga mjeku, ose të ndërveprojnë me efektet të tyre negative në shëndetin të uaj. i kësaj video është vetëm të plotësoj dhe të ofroj informacione shtesë për ju. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.